Ja ka vro dojen, ja tezen, ja nipin, ja nonën, ja bobën, po mbi gjitha, a nuk na kanë largu neve prej shtëpive tona? A ko krim më i madh se sot ta ban dikush me ordh me ta rxhu piramiden e jetës tone, me thon hajde boju prej shtëpisë. Ta kanë koll shtëpinë. Dhe kollja e shtëpisë është borazi sikur me ta vroni një antar të familjes. Prindët e mi kanë kidnapuar në Sofali. Nonën e kam të zhdukur, kanë shku familjar tonë në Mramor, baba ka shku prej Sofalis, doth, në përbor, e deri në Mramor. Po so miliona shqiptar kanë ecë e kanë shku deri në Han Telezi, deri në Shqipëri. Unë kam bojë intervista që ato vojzat ato ullë me sigurisë kanë qenë të lindura në lufta, këni lindjo. Këni pos 2-3 vjetë, ha? 6 vjetë, sa nipin ta me kam tash 6 vjetë, Denisin, 6 vjetë, aqë kanë qenë, dhe me thonë, imagino, në përmal, të ikë në përmal, kam bo një intervjis një vojë sa jo 6 vjeqare prej Mitrovicës, ishin nisë në Shqipëri. Thojke, thash, qka mas shumë të, qka të ka metë brengë, kur je ikë prej shpisë, tha o bre ma kanë vro dhe mocen. Me rë me men, me terrorizu fëmin, javë kanë kollë shpin, ja kanë vro dhe edhe mocen. Tjetra, kam bojë intervjist në Verivën e Mitrovicës, një grum ka të regu për herë të parë, burrin e ka posë doktor. Hynë në internet e shef një këthimin Kosovë filmin që kemi bo, ashtë suedesht shqip. Tha Milaim, për herë të parë po të tregoj. Kur kam shku, tha me morë kufomën e burrit tim në morgë Traovecit. Burri jam, tha, nuk e ka posë kryt. Kryt e ka posë një keset najlonit. E tash, ashtë foj këti brezi, nuk ashtë foj këti brezi, foj kujna ashtë foj i politikanëve tonë kriminal, që nuk kanë shku me naqu neve klas me klas, me mojt ligjerata me fmit tonë, me nëzancit tonë, me ju të regu qka ka bo Serbia në këtë vend. Dhe mbi bazën e kësoj blejti sa dush si biznismen produktet të Serbis, kur hën a ideali ajo vojza thot më falë, po në këtë produkt nuk e blej. Ka në Gjakov, në supermarket, në Gjakov, kur mrena ati supermarketi nuk ka hy një produkt i Serbisë. Do me thonë, na duhet me kriju vedije në njerëzve tonë, që kur shkon me, ma bojnë mu, nuk muj me jetu në pa plazma keksa, po qështë s'mundesh me jetu? Shife, e kena bojkotu Serbin, për herë të pari kemi të regu Serbisë që na të bojna kaps. Edhe kena bo kaps, ja kemi dujtë nëmë.